Turqia arreston 37 njerëz për shkak të postimeve në internet pro Imamoglu'n. Autoritetet turke i kanë arrestuar 37 njerëz për shkak të postimeve provokuese në rrjetet sociale në lidhje me arrestimin e kryetarit të Stambollit Ekrem Imamoglu, njoftoi qeveria turke të njëjtën. Imamoglu, rivali kryesor politik i presidentit Recep Tayyip Erdogan, u arrestuat mërkurën në akuzat për korrupsion dhe mbështetje në një grupi terrorist. Partia kryesore opozitare ka cilësuar arrestimin e tij tentim për puç kundër presidentit tonë të ardhshëm. Njerëz dolën në rrugë në kampusat universitare në qytete të ndryshme, përfshirë Stambollin, kryeqytetin Ankara, për protestuar me slogane kundër qeverisë, pavarësisht se autoritetet ndaluan protestat për 4 ditë më njëherë pas arrestimit të Imamoglu. Autoritetet turke intensifikuan dhe identifikuan 261 llogari në mediat sociale, duke përfshirë 62 jashtë vendit me postime provokuese që nxisin krim dhe urrëtie pas arrestimit të Imamoglut, dhe 105 persona të tjerë po vazhdojnë përpjekjet për të gjurmuar të dyshuarit e mbeturta, ministri i brendshëm i Turqisë Ali Belkraja. Ministri shtoi se 18.6 milion postime të Imamoglut u shpërndan në eks brenda 24 orë nga ndalimi i tij. Imamoglu, 54 vjeçar, prin para ekranit në disa sondazheve në Turqi. Përveç ndalimit protestave, autoritetet mbyllën disa rrugë dhe kufizuan qasjen në disa rrjete sociale. Ata arrestuan në menxitim kryetarin e bashkisë sonë, të cilën e zgjollën me votat tona, tha Ali Izar, një mbështetës i opozitës, ndërsa po shkonte në punë në qendër të Stambollit. Nuk mendoj se kjo është praktikë demokratike dhe dënoi atë, tha ai. Mbështetësit e kryetarit të Stambollit, Ekrem Imamoglu, u mblodhën para ndërtesës së Bashkisë Metropolitane të Stambollit për protestuar kundër ndalimit të tij më 19 mars. Mbështetësit e kryetarit të Stambollit, Ekrem Imamoglu, u mblodhën para ndërtesës duke lëshuar thirrje për lirimin e tij. Turqia gjithashtu sekuestroi një kompani ndërtimi të bashkëpunësuar nga Imamoglu, tha zyra e prokurisë përgjithshme të Stambollit. Autoritetet e konfiskuan gjithashtu edhe një kompani në pronësi të Imamoglut, tha ajo. Prokuria tha se kontrolli ndaj kompanisë Imamoglu Construction Trade and Industry u mor nga gjykata bazuar në raporte hetime dhe krime financiare. Shumica e 105 personave të arrestuar së bashku me Imamoglu janë pjesë e stafit të Bashkisë së Stambollit. Populli do t'jap përgjigjen e tij përsëri, tha një tjetër mbështetës i Imamoglu, Yusuf Demirci, 34 vjeç nga Stambolli.